Kryeministri Rama, edhe pse ka lajmëruar nisjen e programit të 300 qendrave shëndetësore deri më tani, duket si ky projekt qeveritar nuk e ka patur në hartën e investimeve qendrën shëndetësore të fshatit Torovice. Të somurët kronik, duket se kthehen çdo ditë pa marrë shërbimet dhe medikamentet e nevojshme, pasi mungon interneti dhe infrastruktura e nevojshme. Atyre u duhet të vinë sërish javën tjetër, pasi kjo qendër shëndetësore megjithëse e rënuar, vetëm një herë në javë ka një mjek që vjen për të bërë vizitat. Vetëm qendrës nësurës është, ju e po atë vetë këtë prezent, si doktoresha erdhi, ka ne gjithë se si jorë. Alla që ka fikë makina, si ka pasë zetë, një që ka ne atë. Këtu ju nëzë gjithë mund, po nëzë te për shpesh. Asë i dhuj, shërbimi nuk ka në qendrës nësurës. Edhe kushtet janë këqija, po për doktorat te për problem të. Vjen një herë një aftë rrë 10 minuta, para ikë se vjen. Tanë janë pak nësën, tanë marrin makina me sira, me him bërqë, me mund me quen spitalin në gjendë për i vaksinës dhe për i sërume për i gjendë. Për gjendën matë vogër do të me ikën lërë. Me marrë dikan, i shaka, i mika, do të me paguë për me shkuë. Një kosi, me ligjë është fala, se vë qenë është e sotë do të funksionuin. Jo, nuk i morëm se spat internet. E si telefoni? Po na... Edhe 6 dit, dhe se 7 dit vjen asë doktoresha tjetër, ta se hen javë na, vjen atër ma 7 dit që këna me parashit edhe herë. Që këna me banë kush punoj interneti? Ose me i ke me i blej privat të na. Ju e po atë vetë këtë prezent, si doktoresha erdi, ka ne gjithë se si jorë. Po kërështë që janë ato të thjeshtë atë një jasperia, një analgjinë, si që do t'jene këtu? Nuk po të fjarë të për gendamicinë, ultrakorten, të cilat bajnë pjesë të kësërë më mjekësi. Po bat fjarë për gjithë atë shërëmin tjene të kshpitali, të dhoma o gjendës. Këtu i kanë shumë të vështira mundësi për një gjatë tjilë për shumë, për shërëmin, për gjanët të tjera, për gjithësësi një ma jepet me ato që është mundësi. Investimi fundi ka qenë kur firma bani këto palatet e Torovicës, e është edhe një solet sipër, do më është edhe një zif, një izolim soletet, ma mi me thanë, se unë shponë ndërgjemi në vidik të gjanët, është forë që do riparohet do qendrën shëndetësore. Është forë. Ose është edhe një premtim me sa dim nga bashkia që do punohet për riparimin e saj. Kaq. Ço pa mirë një javë ndamuar, i doktor Resha. Edhe ja kena bon kërkesë kër plaku të edhe sot, edhe thana ka thanë doktor Resha, me ma bon kërkesë edhe herë, nuk vjas një ditë një javë. Kam bon tashmi, avë analizat dhe s'kom marë me dërëzruo dhe, se zbjë doktor Resha veshje një javë, se nuk veshojnë, nuk ka vetë të Resha, për si qojnë ata. Nuk ka internet, më i ka shku Tirana, thot. Edhe, përpasojnë? Kur të vinë, të qojnë. Pa të imë, se të javë jam këndë, më ka thonë, nuk e kej dojtë nësët. E më bon, shku e bonë të kontrolë, të më gazmeni të e Artur Hoxha. Ja, për më nësë me shiku, si shiku, e ta kur të vinë internet. Në e ka shku të eronë, së kanë thënë, së diqa me thënë. Banorët të revoltuar i bëjnë thirrje qeverisë të marrë masa, pasi nuk kanë ku të vizitohen e asë ku të marrin ilaçe. Si që duket, godina në të cilën marrin shërbim rrëdhë 2.000 banorë të fshatit të rëvicë është tërsisht amortizuar, u i mungon dërsa sovatimet, dita ditës po bjenë.